kopë. Që kjo zotëri apo ndër hyni koordinatorë. Po nic, për masnesë, po nuk e bën. Po më të kuptojnë aty pa që ta do të sidë për të bërë fjetë për shtushin. Unë për ta bëllë masnesë që më shpërë e kërë sot. Mori që stotë! Mori që stotë e juve që kjo! Po mori që të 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 Ora che sono arrivato! Guardi come! Hai capito? Ho fatto di poco. Ma mi viene che sta da fare, ci sono finiti io. Vedi qua. Non sta facendo un problema. Unë jam Isa Umbole, për fshatit Lëpsh, e ka morë sëllë me bo paracitën e testit praktik. Që sa ura i këta? Për 7:30 me gjes. Këtë vit? Që 6 muaj. Dhe i nakë shumë kësme. Jam prej fshkosuves, edhe i natë pritë që rafsh një ure gjithë që të do lojnë, në komë. Për këta ta bojnë halakon vetë, vë lojnë. Për një gjithë ure, për? Të një, ja, ma shumë, s'kam ku. Po, jam Isof Mangjoli, jena të pritë të rrët për orës 9 gjys. Rolla vjen gjata, distanca nuk është kërkën. Menoj që nështë asë dhe kryin atë, është nuk u di. A më rrët një qënë. Jo, vishë vetë, ma mirë. Spe... Jo, gjithë shka është të shku në regullë, policia jënë të mundu me mojtë rendin. Po, na jena shqiptorë, kena qëtë kejtë portë.